viti fillon shumë bukur për ju dhe ndoshta jeni dhe ju nga ata që më të favorizuarit të pjesës së parë të 2024-s, por dhe të 2024-s në përgjithësi, pra do të keni shanse për të vendosur të ardhmen në baza të reja deri në maj, ndërkohë që nga maj dhe deri në fund të vitit mund të fokusoheni në karrierën tuaj, në punën tuaj, por këtë duhet ta kombinoni së bashku me një kujdes të veçantë në bashkëpunimet dhe në marrëdhëniet tuaja ku mund të kaloni një krizë. Shumë të kujdesshëm të jeni ju të lindurit në 10 ditën e tretë të shenjës dhe veçanërisht në shtator me eklipsin e datës 18, ku do të keni ndoshta ndryshime, zhgënjime ose premtime që nuk do të kenë rezultat.